Si mund ta dimë saktë kur përfundon syfyri, kur ta falim sabahun dhe kur të bëjmë iftar, Allahu ju shpërbleftë. Aleikum selam rahmetullahi wa barakatuh. Bismillah, salatu wa salamu ala rasulillah. Çështjet që janë të ndërlidhura me agjërimin dhe që janë shumë të rëndësishme janë e, fillimi i agjërimit e, dhe mbarimi i agjërimit. Fillimi i agjërimit është pranuar në Kur'an. Thotë Allahu subhanahu wa taala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Tash hani edhe pini natën sado që dëshironi, derisa t'ju bahet juve e qartë dallimin mes penit bardhë dhe penit zi. Po kjo është koha e syfyrit kur duhet me fillue agjërimin. Ose me ndërpre ushqimin edhe pijen. Kjo për shkak se përpara, para se me zbrit ky ajet, u konë ndalume me hangër bukë natën. U konë lejume me hangër bukë vetëm në kohën e iftarit. Edhe ma s'ka pas drejt me hangër besimtarët as me pije deri në iftarin tjetër. Po kështu kon agjërimi para se me zbrit ky ajet. Kanë pas drejt me hangër vetëm në iftar. Edhe në iftar, me kalu koha, me vanu, me zonë jacia, s'ka pas drejt me hangër ma. Dhe kanë pas drejt me hangër vetëm një dite. Sahabët, edhe atë në kohën e iftarit. Nëse s'kanë hangër në kohën e iftarit, ma pjesën e natës as kanë pas drejt me hangër, as kanë pas drejt me pi, as me pas kontakte me gratë e tyre. Një herë, një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në kohën e iftarit e ka zonë gjumi. Edhe s'ka mujtë me hangër. Kur ka dalë gjumi, koha ka përfundu. Çka ka bo, e ka nisë ditën tjetër. Në 24 orë, s'ka hangër. Edhe 24 orë për shkak se ka kaluar koha e përcaktume për ushqim dhe për pije, ka vazhduar ditën tjetër, pastaj gjatë ditës i ka ra të fikt për shkak të urisë dhe etjes. Kur i ka ra të fikt, s'e ka përballu, Allahu subhanahu wa taala e ka ndryshuar dispozitën, sebeb shkak u bë ky sahabiu që i ka ik e, koha e ushqimit dhe ka zbrit ajeti tash wa kulu washrabu hani edhe pini, mo nuk është ma ndalume. Hani edhe pini gjithë natën, sa duni, kur duni që ju del gjumi, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, derisa dallohet peni i bardhë prej penit zi në agim në mëngjes. Dhe këtu ka ndru dispozita tash, natën ma është haram me agjëru. S'lejohet me agjëru natën. Dhe po ha iftar, edhe po bëj nijet me agjëru deri në syfyr, është haram. Tash ma prej iftarit deri në syfyr, më ka drejt me hangër edhe nuk lejohet me agjëru deri në kohën e syfyrit. Kur përfundon tash koha e syfyrit, ajeti thotë derisa dallohet peni i bardhë dhe peni i zi. Kur ka zbrit ky ajet, një sahabi u çu i ka marrë një pe të bardhë, një pe të zi, ka qitë që ma larg, kohën e syfyrit e ka nisë me hangër derisa t'i dallon cili është peni i zi, cili është peni i bardhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë çka po kështu, këshyri kur dallon peni i bardhë prej penit zi dhe e ka sqaruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk është çështja me e, qit penin e bardhë dhe të ziun, por është çështja me këshyrën te lindja e diellit, kur të bëhet agimi i mëngjesit, bëhet një farë vije atje edhe dallohet Toka prej qiellit, bëhet një vijë e bardhë, metet toka e zezë, bëhet vija e bardhë dhe njifet ose shihet qielli. Dallimi, shkputja e, e ngjyrës mes tokës edhe qiellit dhe në qëtë kohë duhet me lanë syfyrin. Agimet janë dy, njëherë bëhet agimi i rrejshëm, në cilin zbardhet vetëm mesi i qiellit, që s'ka asnjë dispozitë. Agimi i dytë është agimi i vërtetë, ai kur të bëhet vija te lindja që bëhet vijë si e bardhë, dallohet ka është pjesa e tokës edhe shkputet ose zhduket dallohet pjesa e qiellit. Në qëtë kohë, ma nuk bën me hangër. Dhe në qëtë kohë, menjëherë, bën me falë sabah. Po që kjo është koha kur ndalohet ushqimi edhe lejohet falja e namazit të sabahut. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka caktuar Abdullah ibn Mektumin me e thirr namazin e ezanin për namazin e sabahut. Abdullah ibn Mektumi ka qenë i verbër dhe gjithmonë e ka pas një shoqërues tjetër, një sahabi tjetër, i cili ka pa dhe e ka lajmëru Abdullah ibn Mektumin se u bë Koha, vija. Dhe Abdullah ibn Mektumi për shkak që ka pas zonin e mirë, e ka thirrë ezanin. Edhe zonin e nalë për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithmonë ua ka dhënë sahabe secilit atij që e meriton atë që e ka më të zhvilluar se të tjerë. Kush e ka ezanin, kush e ka zonin më të naltin e më të mirin, me thirrë ezanin. Ata më në gjë me thirrë që s'ka zo hiç me zi. Allah, po, nuk është për ti be kjo, nuk është ai tjetër atje me marr ato që nuk je kompetent për to. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka caktuar Bilalin edhe e ka caktuar Abdullah ibn Mektumin për shkak se kanë qenë prej sahabëve që kanë pas zonin më të naltin edhe më të mirin. E kur ka thirr Abdullah ibn Mektumi, u nie larg me nie besimtarët se U bë koha e syfyrit. Tash besimtarët normal duhet me pas secili vend i muslimanëve një person i cili e përcjell kur bëhet koha, edhe ai e thirr ezanin, edhe muslimanët e tjerë s'duhet me u lodh me këtë punë. Ata me prit veç kur thirret ezani, hani pini derisa thirret ezani. Kur thirret ezani, ndërpritet. Edhe Automatikisht menjëherë mundet me u fal namazi i sabahut. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka fal disa minuta më vonë për shkak se në transmetime të sakta Abdullah ibn Mektumi ka hyrë në ndërtesën më të lartë ose sahabiu që e ka kqyr kur po hin koha ka hyrë në ndërtesën më të lartë të Medinës. Pastaj derisa kanë zbrit prej ndërtesës, derisa kanë shkue te xhamia, derisa e kanë falë synetin, pastaj ka ardh koha farzit, sahabiu ka thënë ka qenë përafërsisht sa kur sa me lexue 50 ajete të mesatare, jo ajete të gjata dhe jo ajete të vogla, të shkurta 50 ajete përafërsisht me një lexim të të shpejtë ose mesatar bën 13 minuta, 15 minuta në varet prej leximit. Por kjo shtymja e farzit nuk është për shkak se s'lejohet, por për shkak të veprimeve të cilat i përmendëm, se në momentin që ndalohet me hangër, lejohet me fal. Nëse lejohet me hangër, nuk lejohet me fal. Nëse lejohet me fal, s'lejohet me hangër. Tash këtu është një gabim që bëhet, e lënë syfyrin këtë herët edhe falen ma herët. Ose nuk hanë, derisa hajde falu, jese s'u bo koha, po pse s'po hani, jese... Tash, ose të me hangër, ose të me falë. Se ndërprerja është në pikën e vetme, ndërprerja është në pikën e vetme. Dhe e vetmja gjë që është synet në praktikë është me e kqyr kur bëhet koha. Përcaktimi i syfyrit me minuta, me kalendar, me qitë nesra, sot është syfyri qekaq, nesra qekaq, të në bidate. Asnjë prej tyre nuk ka mbështetje në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kushdo që formon kalendar, kushdo koftë ai, edhe nëse e ka përcjell vitin e kaluar, është bidat me përcaktu për vitin e ardhshëm. Me thonë, syfyri është qekaq, pse se kemi kqyr na vjet? Syfyri i saktë është vetëm ai që e shef aty për aty. Kjo është syfyri i saktë. Ata të cilët nuk e kanë këtë mundësi me përcjell, atëherë për siguri lejohet me lanë syfyrin ma herët, edhe për siguri lejohet me u falë ma vonë. Është kjo vetëm që bën pjesë të lejumja. Por suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është me çue syfyrin me hangër deri në fund të kohës edhe me shpejtue iftarin në fillim të kohës tij. Çështja e dytë është është çështja e iftarit. Edhe iftari përcaktohet në të njëjtin ajet në cilin u përcaktue syfyri. Thotë Allahu subhanahu wa taala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Hani e pini natën derisa të jep ferku mëngjesi dallohet agimi. Pastaj mos hani më, thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Pastaj vazhdoni agjërimin deri natën. Tash do të më kthye kur është nata sipas sheriatit? Nata sipas sheriatit është ka të bëjë me caktim paraprak. Nata u bë kur ka perëndu dielli qasaj nate, qatëherë u bë nata. Qër iftarin, do që për diellit. Dielli është te përimi që dielli ka hyrë mas Kodrave ose dielli u zhduk në gjurmë të kërkon. E hup dielli më me pas rreze ka ka të marrin pak, por më kanë një siguri. Por këtë shtyrje e kemi hup në sunnet. Hadithin e saktë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thonë, Ymeti jem ka me kon hajr derisa e shtyn syfyrin edhe e shpejtojnë iftarin. Këtë duhet me pas parasysh besimtarët. Nëse e përcjellin, le të shkojmë saktë ashtu qysh ka thënë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Nëse s'e përcjellin, mos u bazoni në asnjë numër kalendarik se të gjithë janë të kotë. Asnjë prej tyre nuk është sipas sunnetit. Nëse s'jemi tu e përcjell, bëni hapësinë me shtyrje të iftarit ose me lanë syfyrin më herët dhe me shtyrje të namazit sabahut wa aqulu qawli hadha Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.